Аналитичарот Умер Селмани се надева дека внатрешните прашања во Влен што поскоро ќе се затворат и дека партијата ќе функционира како една целина во интерес на граѓаните. Во Клик Плюс тој изјави дека дебатите за лидерските позиции се внатрешна работа и не се многу важни за јавноста, додека вистински важно е представниците на албанците во владата да бидат обединети, да зборуваат со еден глас и да имаат силна улога во донесувањето одлуки. Dëshiroj dhe uroj që një ditë e përpara kjo storje, kjo kapitull të mbyllet dhe Vlenit funksionon si një parti politike për shkak se do të jetë edhe për interesin ton si qytetar. Kja Vlen shumë të debatohet për shkak se është çështja e tyre e brendshme si do ta menaxhojmë pozicionimin e gjithë atyre liderëve të partive politike të cilët duan ta ndinë vetveten të rëndësishëm. Dhe ajo është për ata shumë e rëndësishme, por prapë edhe njerë kthehem për qytetarin e vendit ton, qytetarët shqiptar është shumë e rëndësishme që subjekti politik që përfaqëson shqiptarët në qeveri duhet të flasë fuqishëm dhe një zëri dhe të jetë tamam partner meritor në vendimarrje në tryezën e qeverisë. Аналитичарот Сефер Селими внатрешните судири и ривалства во Влен ги смета за неважни во време кога земјата се соочува со длабока економска и геополитичка криза. Тој повика овие прашања да се решат што побрзо и да не се долговлекуваат, бидејќи според него немаат влијание врз стратешкото одлучување. Për mua këto inatet e partive politike brenda Vlenit, kush është i pari mahallës, janë shumë parëndësishme, duhet të bëhet shumë kohë më parë, i bashkangjitem njëjtë urimi që bëhen sa më shpejt edhe mos na lodhin me këto temat të inateve që absolutisht nuk kanë asnjë impakt në qeverinë e Republikës së Maqedonisë. Sepse si të tillë, siç kanë funksionuar deri tash, shqiptarët janë të parëndësishëm qoftë politikisht, qoftë në aspekt të vendimarrjes për çështje gjeostrategjike, për ekonomike po se po. Во однос на идеолошката определба на Влен како десничарска партија, аналитичарите ја поддржуваат како идеја, но бараат таа да се докажа преку конкретни мерки што ќе се спроведуваат преку политики, закони и владини одлуки.